Lutja është ajo që na lidh ne me Perëndin duke na lejuar që të shprehim shqetësimet tona, mirënjohjet tona, dëshirat tona. Çarkullon një histori në një zonë ku ishte një kish, një ndërtesë kishe. Aty shkon një biznesmen, edhe afër komshi me kishën, le të themi, me ndërtesën, blen një tokë, një hapësirë aty, ajo ishte ndërtesë e vjetër. Edhe ky vendosi që të investonte, edhe filloi po investonte. Fillim të nisi do bëj një biznes, pastaj do bëj një restoran, pastaj e nxori që do të bënte një klub nate. Imagjino, klub nate afër kishës, gjithkohës do të ishte 24 orë non-stop muzikë e gjullurdira. Të krishterët e besimtarët e atij komuniteti lidhen gjithë bashkë edhe i luten Zotit dhe thanë vendosi të lutën Zotit në këtë mënyrë që Zoti ta shkatërrojë këtë biznes. Edhe aq të zemëruar, të irrituar ishin sa menduan, i kërkuan Zotit që Zoti të shkaktonte një rufe fuqishme dhe ta diqte komplet atë çfarë ishte ndërtuar në atë moment. Do t'i që ndodhi, atë natë që ishin mbledhur shumë si kish, ata ndërsa po luteshin me zemër e me gjithë zell, ndodhi një stuhi fuqishme, bym rrallë rufeja, e shkatërroi plotësisht, vetëm atë vendin aty. Pronari i kësaj prone ngrihet dhe hedh në gjyq kishën. Edhe i thot kishës, domethënë me ankesën që këta janë lutur kundra meje. Janë lutur kundra meje, duke lutur Zotit që të më shkatërrojnë biznesin. Kisha pastaj doli me mbrojtjen edhe tha që jo, nuk e kemi bërë, nuk ka mundësi që të ndodhi me këto justifikimesh. Edhe gjyqtari, ndërsa po shikonte, po shqyrtonte çështjen me atë palën akuzues dhe të akuzuarit, tha nuk më ka ndodhur, se ishte goxha i vjetër në moshë, me goxha eksperiencë, me gjitha ato, nuk më ka ndodhur ndonjëherë, tha, që kam besimtarët, tha, nuk besojnë që lutja ka këtë lloj fuqie sa të shkatërrojë ndërtesën, tha, po kam një besimtar, tha, që beson, tha, që lutja ka këtë lloj fuqie. Atëherë, kur ne fillojmë edhe vim në lutje, edhe bëjmë lutje, nuk e kemi këtë lloj zemre. Sigurisht që lutja ka fuqi,